Jo, përshëndetje njerëz, çapo bani, u boni koha, peqës jemi po, mirë se erdhët të atë në video e rej, shipe, këto jeni në kanalin e... Shipe, u boni koha që s'kom postu, u boni java, ma shumë që s'kom postu, po kur e posh që qatë shumë koha ka shku e s'kom postu për ju, dyqysh, u tranova shumë. Shqipe se t'kome bo një challenge me ju një sfit me këshyrë sa për muj me mojt une që ishë mën teme. Kome qitë do video, konsht një faqe Shqipe që i bënd do video shumë ajgore. E kum po një dit që aty i ki zërë pa qish. E kum bo një sfit në qëse qishi. Kome ongër një fafaron. Apo që shmi thonë një spec këtë vogël që është shumë djekës Shqipe, shumë djekës, unë e specat djekësat senet nuk jo shumë, amo për ju ko me bo, një e kjesh me Shqipe, një ku me ongër. Ta shumë i bashkë apo mujt me bo, dhe pse jem të tu se që ato djekësat mu ka me bo problem. Ma vo, për ju ja vlen edhe me shku me ju në e plen për ju. Shqipe, pare se me njës video, mos të arrejt me bo, subscribe, këtu like Shqipe, këtu comment, subscribe net, mos arrejt me bo Shqipe edhe, në TikTok edhe në Instagram kini këtu. Munën ose ma shumë bombardane me like, subscribe, mush në ki. E, këtu e kini që, këtu e kini Shqipe sharf, dhe me thonë gjermanisht djekës, spicy. Kër të hanë përshemë një fafarën, thot, adin kër nuk hanë bukë ose nuk finë uj, thot me ongër tranën njëri, tranën kreta, në qërë se jetu ongër bukë edhe e hanë një, apet përzijet me bukë edhe djekë nërmat, për në qërë se e merë thot që shkomi morru në tësh, nuk e di Shqipe, amo jem të tutë shumë, amo për ju Shqipe e kisha bon vetëm më sarrani me bo subscribe Shqipe, se ja vlinë, se për qëto jem të bon. Dë bëni subscribe Shqipe me njerë, shkena me njerë të videja, për qëtu pjanis me njerë Shqipe mi shrepse jem të tutë, këta jem të mprit, o zët, jem të tutë shumë, po ajde shkojna. Une për veti, su në rri pa kesh, amo duhet mu mundu mës me kesh shumë, për shkak se nuk kon loj Shqipe, për më nëse on loj, po këta fafarona shumë djekës, mjo ngër thot, on shumë keq. Se, që është të më puna, o shumë gjeqë. Hajde Shqipe, pjanismi. Ja pëse jem të tutë, po... Shqipe, pasha zotin, jem ka janë njërën që onë shumë djekës. Kuku. Kuku. O, fartus, të të... Okej, me që tonë shqibës... O, kjo e Windowsit, që konë shumë a irët. S'kesha Shqipe, nuk kesha. Ja, po s'ka vjetë tepina Aladinit. O, e di që të video, që kjo video ka shku shumë viral, ka shku që kjo video me që t'ajrë plunin, edhe jem të e di që shka bënë, kështu që s'ka me kesh se e kum po, kum kesh bëll atër. Hehehe.
Kape, kape trampolinën. Di kështë për këtë fafarone që ongra jem të tutë që ato se jem të kish. Jem të tutë shumë pëse. Shqipe, kom kesh me qëto shumë, edhe pse kesha mrena, shqipe, jash smujta me qitë për shuak se fafaroni po mpret. Shqipe, qëtë video dhe njerë smuj me këshyru, më falni, qëtë video dhe njerë smuj me këshyru se keshi. Wow, çfarë shpejtësie. Çfarë shpejtësie, a? No. Të ngjerën e ka vënë krye, shka po ishi. Zeusi e myti binalt. Na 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 na. E pështoj majmuni. Au, Spider-Man. Pse për kjesha? O, smujta me mojt kjeshme dhe dita. Kjo më Spider-Man, ja ku në po filmin. Unë të menu se është të e mojt trenin. Se kjo film është të e mojt trenin. Kjo ati për mës me bo. Dhe me thonë mu për plasme i tjetërin. Po këtaj po s'ka në rejtë që po s'ka në bo. Kisha unë në të i letë që ato po kjeshi shumë. Se e di se nuk konë filmi që shtu që unë po s'ka në bo. Shumë më djekë shqipe shumë. S'po muja petë shqipe qajni të më bo. Në meritoj. Meritaj subscribe, shqipi për që tonë që e vepaj, subscribe, meritaj! Kuku që fare ire, shqipi, iren shumë të ronë, se lej i kështu. Shqipi, sënë të janë të më qitë lëtë. Oh, çfarë loj, sa fort po lujnë. Oh, shit. Mas, i kom 3-4 pyti unë për qëtë video. Pytja porë është, pse kisha? Pytja porë, pse kisha? Pytja dytë, shqipe, është që t'lujen, unë e për njo,
edhe qysh iki kjo çika, unë e pe di pa ka shumë duk, ata nuk jem të e dit, ka i në soba ne, po pytja ti të shqipe është, që më shtini me kje, që më shtini me ongër fafaronin tjetër, onë shqipe, aja iki, okej, okay, po përshka këta dytë po përlohet, që të përmështë të shqipe me kje, qa pat, atin, ajo u fshe, në ashtë këta po përlohet, atin, ku në shkoj, e prënori. Shqipe, shumë jenë djekës, pa shazotin. Shumë jenë djekës, po mene se nuk po më besëni. Sharf jenë, shqipe, sharf jenë, që nuk e ku më ndru, se po mene në mëse ku më ndru këton. Sharf jenë, shqipe, që me t'ku që pusht. Që, djekës jenë, shqipe, shumë. Veshirem, që ka pjani, une jem të dekës, e lejshtu. Po peo, me njerë kreti, jo vesh pak, se vesh pak tani ma shumë o djekë. Shqipe, marova kret, marova. Oh, mungër, tre. Okej, okay. Këtë qëta fjollet? Kinezisht e poska, ja, na, na. Zbese që me vërtit që kjamo... Kisha, shqipa, pet kisha. Oh. Shqipe, pasha zotin, son që kjo ide e mirë. Unë e ta shpio, po ma vol, unë e di se që ako me hek. Ju nuk pedini bash mirë. Shqipe, ju lutëm bëni një subscribe, shqipe. Ndihmani bile me diçka, subscribe, shqipe. Mas arani subscribe, bëni edhe like. Ah! Oh! Shqipe, për nërëshë une e këmë bënë plënë, thërëshë me pje dhe me gotë tomëll. Amo, mas jonë sfit, mas i pequj sfit, challenge, komendet, pa tomëll. Edhe pse, anë shumë keqë. Shqipe, më falin se edhe shumë për foli mirë, pasha zotin se flok, kom pigojës, flok. Veshka sënë, vetëm që ka spëmuj me qitë edhe flok, si dragon. Oh! Shqipe ide shumë e keqe, shqipe ide shumë e keqe që kjo. Amo, s'ki qa bën, svidë, on svidë, unë jem një njerë qka e zbatoj premtimin. Ej, amo, qa... Po pse qeni nuk po i nërë, për fundmi po për të përmi. E, be men ja qenit. No, oh shit! Aaaaah! Wow, bravo. Oh, kamerës! Shqipe, kjo është fundi i videos. Për së fundi për marrë edhe një fafaren Shqipe, se kisha me qëta s'për mujnë, edhe pse është të ndjek, qëtuat të ndjek Shqipe. Po, s'përkëm qa me bon ta, shka ku i juj, une po duhet me bon, e po t'ju qëfar video, s'për mujnë me emet pa kesh! Tobasco, që e qesin ase pika, kjo Shqipe, Preqisoj edhe e bëjnë. Këtu ka dhe specat kuq. Po specat e kuq nuk i provuva. Se të kuqit jenë me të qitë në tokë. Po edhe qitu për të qesin në tokë shqipe. Se thot, as nuk u mongër buk, as nuk u mpi uj, as nuk vetëm një kafe ja ku mpi. E me që këto vetëm me kafe. Thot këtu, myti kret shqipe. Myti kret shqipe, ky ke fundi video të shqipe. Shpesa ju ka përqyj deri video në rollë shqipe. Video në rollë shqipe, mos ta rej kome zgjell fitusin e video që ju kum premtu shqipe. Në atë video që ja kum po që kom e zgjell fitusin iPhone 5 Plus, vetëm e kum zgjell fitusin kush kom nuk kon. E, në video në rollë shqipe kom ju ka dzu kush shon fitusi edhe telefoni i shkon ati në shpi. Subscribe se në qo se nuk kum kini ju mu subscribe. Nuk muj dyqyr se nuk e di sa për jush pëm dëni. Subscribe bo në këtu, like, comment, shqipe mësë arrani. Dhe video në rollë shqipe. Shimi rini qështu që shjenit, busqesh një gjithmon edhe
edhe goja atë ndjek shumë, po s'kam qa me bon, tash do të me shko me pitome është plat, a mo tash nuk kom pitome për shka ke juj, për ju me mpo mu se unë po të bëjt dishka për ju. Shqipe dhe më të video në rollë, shqipe...